Janë ditët e fundit të tetorit dhe në New York koha ka filluar të ftohet. Jo si në Shqipëri, jo si në Mesdhe. Po shumë e nxehtë është ish zyra e Shehut, ku Rama ka problemin e radhës ku dyshat vazhdojnë i ikin në Zvicër. Po, Balluku ka kontaktuar me avokatin e Tigrit. Por në qoftë se me garanci që nuk arrestohet do të kthehet në Tiranë nesër. Shumë më shkruajnë që mos i përmend gjyshin Ballukut. Unë mendoj që askush nuk mban përgjegjësi as për prindrit, as për gjyshrit. Por një argument e kam sepse gjyshi im, edhe pse i lindur në Stamboll, varrin e ka në Lushnje nga gjyshët etërit e këtyre që kanë shkatërruar për 50 vjet Shqipërinë dhe e mbajnë peng akoma. Lubia e ka cilësuar Berisha. Më saktë nuk ka ku shkon. Të babëzitur. Më shumë fokus.